kamera e fshet për Amosin, i kërkojnë para për Luizin dhe ja si reagon ai. Amos Zaharias do të paguante asnjë qind darkë për të surprizuar Luizin dhe Karen. Kjo u zbulua gjatë rengut që u bën në Top Albania Radio. Ish konkurrenti Big Brother VIP Albania u telefonua nga Angela, e cila e tha se po kërkon të mbledh disa para për të eliminuarit për të ngritur një balon në shtëpinë e Big Brother. Amos tha se ka të pamundur të paguaj 215 euro, ndërsa kur mësoj se balona do të ngrihet për Luizin dhe Kjarën, shtoj se nuk do të bënte pasi ata kanë qënë kundërshtarët e ti në lojë.